Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Mirëmbrëma dhe përshëndetje të nderuar shikues të televizionit të Prizrenit, të Vëvalit dhe të Vëmitrovicës. Njëkohësisht mirëmbrëma dhe përshëndetje për dëgjuesit të radioprindrimit dhe ata të cilët na shikojnë në YouTube. Është ky emisioni Rruga e Ndriçuar si zakonisht ATV nga ora 21. Me hoxhën tonë të nderuar, profesor doktor Shevçet Krasniqin. Selam aleikum dhe mirësevjet hoxhën e nderuar. Aleikum selam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mirësevgjë. Allah i shpërblef. Duke pas parasysh numrin e madh të pyetjeve hoxhën e nderuar, nëse me lejoni, do të ishim kyçmenia tek pyetjet e shikuesve tan. Allah i shpërblef. Atëherë pa humbur kohë pyetja e parë për sonte thotë selam aleikum, deshta në ditë a ka borx gruaja me falë namazin e xhumas? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Falëndrojmë Allahun Azza wa Jall, i cili namazin e xhumas e ka bërë farz prej farzeve të dinit të Allahut, bazë prej bazave të islamit, fundament për fundamenteve të shariatit islam. Namazin e xhumas është jashtë zakonisht i rëndësishëm dhe obligativ dhe strikt për të gjitha ato kategori të cilive u obligohet namazi xhumas, sepse ka kategori të cilat justifikohen apo për të cilat nuk është obligim namazi xhumas, se që janë femrat. Gratë, gjenia femërore, për të namazë gjemas nuk është obligim, por është për burrat që janë të moshëritur në moshën madhore, që janë të menqur psikikisht dhe të shëndosh fizikisht, që janë vendas e nuk janë ulltar mësafir, që janë në liri e nuk janë në luft dhe në robri, për ta është obligim xhumaja. Allahu i madhruar e ka zbritur edhe një sure kapitin të plot me emrin surja El-Xhumas. Dhe në mënyrë të prerë strikt ka urdhëruar Allahu që kur vjen koha e xhumas, respektojë kthret azani për xhuma, të ndërpritet çdo gjë në këtë dynja. Në fjallë tjera, të paralizohet jetë e qytetarit e muslimanit dhe i madhe vogël të drejtohen në gjami i rip e plak, të drejtohen në gjami në të rëshë me përreshtim të kategorive që në kanë obligim. Për pas, atyre që janë në raste ekstreme emergjente, se kurse mjeku cili është të operu dikënd apo ndo një rast i veçan të tjirë, për ndryshe, gjemandet me falë të gjithë dhe muslimant me gjithëse për flasë gjatë historisë që 1400 vjetë 15 shekuj gati muslimanët me gjithëse kanë pësuar rami dhe ngritje forësim dhe dëpsim në fenë islame në praktikim dhe përqafim në fesë me gjithate disa bazamente të fesë, falë Zotit, ndërtoa dhe gjemaja, kanë betur të këmëslimant. Edhe sa dhe kësaj ditë, edhe të knetë të këshqiptarët, gjejmë sa të dush, burra të ndryshëm, të moshave të ndryshme, të shtresave të ndryshme, intelektuale, njërës të thjeshtë, e tjerë, të cilet nuk falin namaz, regullisht, por e falin gjemam. Edhe ndoshta dy bajrama, apo ja bashkan gjitin, edhe taravijat mujtë të bekuar, Ramazan. Dhe se nuk ka për ndonjë namaz, nuk ka asë një namaz tjetër që kanë ardhur shtrëngime më të fort të hadithe që e vërtetojnë rëndësine madhe, peshen e madhe, që ka namaz gjemaz dhe në të kundërten, pasojat e më dha, gjenohat e më dha,
që i ka lëmje e namazit se sa për namazin e gjumas. Se sa për namazin e gjumas, bile, pre hadithe më të randa, që është në këtë kontekst, është hadith pejgamberit sallallahu aleyhi sallam, sa i cili lën tri gjuma, pa arsye, në form të zhvlerësimit, janë ashkallën, nuk do thjesht më falë, për të më falë, nuk e numëron ku më di sa të rëndësishme, thëtë mirë ata që falën, për unë s'pë falëna. A, që të ka për skaj, Allahu ja vëllosë zemrën e tina, hidhërohet Allahu ndaj ti, dhe ai ka punë shumë keqë. Të pyte për femra, e femra se kanë obligim gjëmanë, por nëse falin gjëmanë, që shkanë thonë juristat islam, bije namazi drekës. Femrat e kanë bërqë me falë drekën e jo gjëmanë. Ato mund të falin drekën, për momentit që hynë dreka, deri në fund të kohës e drekës, pa mbarësisht se kur falin gjëmanja. Po du me thonë me këte, nuk e kanë obligim femrat, me prit derisa të në kohë e gjëmas, respektive derisa imami të akrynë gjëman, sepse gjëman ne e fillojmë fiks në orën 1 me kohën verore, ndërsa në orën 12 me kohën dimërore, por kohë e drekës, respektive të gjëmas, hynë maheret, sësa ajo kohë, andaj ata të cilet, femrat, pa ata që janë smutët të tjirë, ulltarët të tjirë, që nuk e falin gjëman, e falin drekën, kanë të drejtë me falin maheret, kanë të drejtë më vënë. Ne që falim gjëmanë, për neve bjen drejka, se kemë obligim drejken, dërsa ta që nuk e falim gjëmanë, e kanë obligim drejken, farzën e drejkes. E pas taj, nëse femrat e falim gjëmanë, nuk e kanë bërqë me falë namazin e drejkes. Allah shpërblje, Hoxhën Ndëruar. Po, përko, do të kalim të këpytja radhës, ko të selamu alaikum, dëshiroj të pyës Hoxhën Ndëruar, andalohet fëmija jem me dalë natën me shëshni, djali ka 17 vjetë. Edhe del natën, dëshon i këshilë për hoxës. Unë mendoj se nuk ka hajrë në ata njerës të cilët bredhin rrugëve e që anti natën. Nuk ka hajrë në ta. Jo si individ, por nuk ka hajrë në vepra. Për pas nëse ka ndo një arsye, me shku të shoku miku, për punim shkencor, për me mësu diqka bashkë, me përfitu, eventualisht do një vizitë, të dënja fërmi ti, sepse ditën së më shkanë është të nëzanë, për dryshe, në dalë me shetit rrugës, po është nalë, po është nalë, po është nalë, po është nalë, që ka mërëve, ka lëzën për i zetë, zotit. Këtë rrasë, prindit, që ka du të me bërë? Apo me di, që ka mërëve, nalë, po është, nalë, po është, nalë, po është, që ka që ti di, që ka mërëve? Humbje kohë. E dëshë dhe me thakja humbje kohë, këtë dishtë apite i, e dëshë dhe me thakja humbje kohë. Humbje kohë është fjala që unë mësë shumë të urrej. Sepse humbje kohë, dhe me thonë, ti paske kohë tepër. Paske kohë tepër. Edhe do të me shuzu dikon. Edhe me hub dikon, me hargju dikon. Kja zbëvaki në dënjatë. Kërkuja Allahu kohë tepër si ka dhonë. Por defektet e personi saj nuk dhe me shuzu kohën. Pra është një keq kuptim që kohë e lirë ose nuk... është keq perceptim. Andaj dhimet a njeri. Dhe më mëdhimet mileti jem, më mëdhimet popullë jem, shumë mëdhimet, kërë dhe që e kitë fjallë. Më mëdhimen ata tri, të cilë e thëjë në pudina që a me ba, e ta në qka, pjafu të gjumë dhe i ndrekë, dhe i në 12 ditës. Pse? Me hargju kohën. Kjo është katastrofë. Kjo është katastrofë, kjo është mund djerantë shëqërore. Kjo është qënë drejt një kolapsit, drejt një jetë të dështuar, të tërë shëqërisë. Ku ka hajrë në të shëqëri të cilët flajnë të në ditën dhe rrinë të natën qëtë? Ku ka hajrë në të? Dhe asë nuk jafshë hajrë në ditën, shëqëria, familja, asë nuk jafshë natën. Hajrë më ashohin kafet. Ashohin kafet, të kazinët. Ata që marën pare për tyre. Kaqë. Dëdhimin këta djemë. Dhe që anti, kur ata e ndjemë tri dhe vajzat reja, duke mos u fund detaje se që ka bëhet në për ato kafet, duke mësë fund detaje, sepse mund të paragjikojmë ne, paka shumë, edhe pse nuk jem pjesë aty në shëqërive, sepse ne nuk dalim në për kafen të tila natën, mund të paragjikojmë, apo të paramendojmë se që ka bëhet në për ato kafe. Jo gjitha, natërështë, por disa vendet tyre, se që janë diskotekat, disa kazinet, disa ku dihën lënat fatër, ku dihën që ka bëhet atje zotin arruajt. P
Prata, ne kemi këshilluar gjithmonë, duke nisën nga parimet islame dhe këshillojmë, kur bje terri, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë, fut një fëmijë mrena, mbyll një dyrt, sepse shejtanët shpërndahen në për tokë, në për mahal, në për lagjën qytet. Shejtanët shpërndahen kur bje terri, kur përëndën dielli. Dhe ndrimi natës e bërta, për ta ndrimi natës, futën në aksion detyr. Për atë arsye, për me kuptu filozofinë e kësajna, më të regati mu, a ma shumë bëhen krime natën a ditën? Sakonisht natën. Ha, a ma shumë bëhen gjenohë natën a ditën? Natën. Shëtën tjenë ma aktiv. Ma aktiv, jo. Ma leti ma shtrujnë jërës. Ma leti ma shtrujnë jërës. Jënë ma jenë në aksion. E pejgamberi për atë, alej selatu selam, afrën e thmin të shpija, më bëllë një dyrt, s'ka me dalë. Dhe ki ka qenë dhe kulturë e popullit tonë. Njështë e sinqertë, të devatëshëm, natën nuk kanë dalë. Edhe së dhe kësaj dite. Edhe së dhe kësaj dite. O shkjo të radit të më thamë. O shkjo të radit, po. Të lutëm, po, po. Djale dhe vajza, të cilë dalin natën, dhe gjusë natë, orë të vonat natës, bredhin rrugve, dhe nuk ditë këtë dhejnë të shpija, në vlerësohen si njerëz serioz dhe cilësor, njerëz të ndërgjeshëm, që ja vlen me pas miq, ja vlen atë vajzë me bo nusën shpi, rap shpis, apo ja vlen atë djallë me bo dhandër, apo mik. Jo, kështu është vlerësu, dhe shkës është mirë, dhe do të vazhdoj kështu. Andaj prindi, do të asugjeroj fëmin, ta këshillaj fëmin, ta lësë fëmin, për e zatë zotët birja, mësëm dhe natën. Natën mësëm dhe. Mësëm dhe natën, nuk keq ka del natën. Në veçanti orët e vonat natës, sepse natë dimit është e dhora 7, është e dhora 6, është e dhora 5, se në gjysë 5 për në të ndili, po, dhe është tërë, por, ka shkollë, ka punë, në gjami shkojmë, mas 5, shkojmë 6, 7, shkojmë në 11 natës, në 10 gjysë në sezonin verur, tash edhe pak, por këtu e në raste ku këthin të shpijem e një herë burë, për arsyshme, ndërsa, ku pa dalë, pa dënë kafe. Me kanë takot ati, me milaqe takot kafe djallja, me kafe të lartë. Të lutë. Allah shpërbleft, pytja radhës o gjëndëruar thëtë, nëse uthtojmë në ditën e gjuma, por gjuma në bje me falë në gjami. Pastaj, mas gjumas duhet me uthtu. A ba me falë në mazën e këndis mas gjumas, do më thonë, a lejot me i bashku dhe me shkurtue. Këtu janë ma shumë si në meselje. Po. Meselje e parë, a lejot me bashku dhe namazën e qëndis, me të gjëmas, po, inshallah, në të rëjësim bas trime dhe hibeve tjera për pas hanefive, e që unë e pëtë fatfa, sepse është lehtësim për umetin. Meselja dytë, ne jemi ullëtarë në ditën e gjëmas, është mirë, mësë me ullëtë njësë, nëse ke mundësi në gjëman, para se me falë gjëman. Është mirë, mësë me ullëtu në gjëman, para se me falë gjëman, për mas gjëmaje. Por me që ti mpënohet nga një herë, me ullëtu, atëherë ullëta. Por bërë me ndikun me falë gjëman, ose s'paku me falë drekë, sepse kur ti ishë ullëtar, e falë drekën, gjëmaja bjën, thash për mësafer, nuk është. Obligim gjëmaja, venë sa e bje dreka. Meselja tretë, që është me rëndësi, me falë gjëman, e pas të me falë i qëndin, ku e falë gjëman këtë personi? Unë jam tash për momentin, banë në Prishtinë. Jemi fshatët, por jem me shpinë Prishtinë. A jem me shpinë Prishtinë? Po, mi. Po du unë e për Prishtinës më nisë, ne, a nesër gjëma? Nesër gjëma, së dajte. Po du më nisë unë e nesër, me shku e të themi në Tiranë. Dhe e falë gjëma në Prishtinë. Mas gjëmas du më nisë. Për mësë më malë rrugës me falë që ndinë, pe e bima heret pe e falë me gjëma. A banë kështu? Jo, nuk banë. Ja. Po mirë, po nëse one nisë në rrugës, nisë në ora 12. Dhe këtë më rrimë prezere ndikon atje, ose në mali shevë në alëm rrugës, dhe falë gjëmanë. Këtë jepi ma me selam, me falë gjëmanë, që njerës me falë sunetin e gjëmanës, o në dalë një skaj, me shëqërus të mi që i kam 2, 3, 4, 5, edhe e falëm i qindin, dyre qate. Në kitë rast është tamam. Rastet dytë, rastin e parë nuk banë. Ko dalimi
Dallimi është sepse në rastin e parë ne nuk kemi nisur ende, nuk e kemi filluar rrugën ultimin, por që kena bën jetë, e që jemi përgatitur. Kemi mendu, por kjo nuk merret për bazën shariat. Vetëm kur nisim. Vetëm kur nisesh. Për atë arsye këtu gabojmë disa vllazën, disa djem, jo vetëm për namaz xhamas, por dhe namaz e tjera, ta zonë me faldrekin të shpia. Dhe më njerë më zreke për njësim, dhe ta dhe qka, ne na bëgati më njës krejt, po, që veç për falim dreken, pja afrojnë, ho, për qindin drekes, pja bashkan gjistëm, dhe me thonë, dreken, i qindin drekes, dhe për njësim për rrugë, shkojmë Tirana, në Stambala, hop, të guna, në kutë dhe qovë, shko pa nuk kam rëndësi, të ku shkojna, po, nuk kam rëndësi. Jo, gabima, pse, sepse ti në shpitane, nuk ke filluë, nuk ke startuë me rrugë, me udhëtim ende. Për atë arsye, fukahaja, juristat islam kanë thonë, edhe enshe të seferen, kështu kanë shkruajtur, nëse e fillon udhëtimin, nëse e fillon, pa fillu udhëtimin, në praktik, apo me demonstru këtën praktik, pa ja këthyje shpinën, shtëpijave të vendit tënë që banën te. Kështu në akomë aspegëj studentave, gjematit e njerëzë e kërpjusi, kur me fillu me shkurtu namazin. Jem njës për Prishtines, masë jo më njëm Prishtin, për marrë vetën, po, për Prishtines, unë e përderë sa jem Prishtin, për marrë se shënë cilën gjamit qytetit e falit gjëman apo dreken, nuk kam të drejt asë me shkurtu, anë pëse du më njës me njëherë për rrugë, asë nuk kam të drejt e që ndin me pru afer, pse? Po nuk më bon jetë më njës, vëshpe e pëselën po njës, e për njëtë ke bo, po nuk je njës. Momentin që dalë për Prishtines, thuaj arrin gjamin e parë fush Kosovë, gjamia e parë fush Kosovë, që mbala faqohet, që mdelë për para, falna. Që ka ndohë dhe tash? Tash ja këtheva shpinën Prishtines, ja këtheva shpinën vend banimit tem. Momentin që dalë jashtë a Prishtines, këtë rast më rrinë fush Kosovë, anë pëse shumë afer, unë një orë me shkun kam, unë atë jë mësafer. Pse mësafer? Sepse kam fillu ultimin drejt Tiranës. Dhe kërta falit gjëman, mas gjëmas kam drejt me bo edhe qëndimja bo bashkë. Apo nëse falit dreken, nëse nuk e gjëma, ja afra i qëndin edhe falit bashkë të nga dy recate. A morë rëveshti? Baja ke... Komplikuar. Allah është problemet. Mësëm që dhe shikusim. Jo është më rëndësi kjo meseli, kjo është më rëndësi. Pra, nuk bën me fillue shkurtimin e namazit, pa e fillue udhëtimin dhe pa ja këthy shpinën, apo pa ja këthy shpinën vendeve tua. Nësi jenë katonë në fshatë, del hop jashtë a fshatit, të metë mas shpinë e fshatit, ti qatë të ki drejt me fillu namazin me falë, e shkurtën, sepse je veç je, ke fillu hapat e pari, ke bojë si mësafer. Ke lëmrapa, je ulltar. A nuk je ulltar, kërë me ndënë, se me të menduar dhe me njetë, nuk shkojnë fetë, nuk shkojnë parimet e fesë në këtu fusha. Sepse na shumë sene mund të bojnë amen, unë përshamullë, unë e bëjnë men, qka bëjnë men, unë e bëjnë men, në bëjnë një salitër, një ndërtë e smadhëm i qinkat, e bëjnë amen, atë dinë këtu, njëtë e bëjnë, përse këmë bëjnë shak, në kemë shumë një kontratin. Në lafe këna bo, me ty e bëjnë një kontrat një biznis, lafe këna bo, edhe lafe këna bo, edhe njëtë këna bo, këna vendos, po, a këna bo kontrat, jo. Tu jenë fjallë, nuk mire për bazë, po, edhe të namazë është një të gjë. Atëherë pyetja radhës thotë, si duhet të jetë marrëdhënia me kolegët e gjinisë së kundërt në punë? Kjo është pyetje tepër me rëndësi, që ne të kemi bajage vrejtje, më leje të themë, s'pa kënë, unë mendoj, apo unë konsideroj, kemë vrejtje, kemë edhe sugjerime. Ato mund t'jenë në shumicën e rasteve, raportet të mira kanë fjallën në kontekst të dinit islam, mund t'jenë, por ka dhe raste ku te i kalohen. Për shembull? Në gjinin e kundërt, dajsaj, do t'me pas konsiderat veçantë, me pas rezervë. Do t'me ditë ti nëse je gjinis mashkullore, se nëse e kenë punë në gjinin e kondër femërore, aja është vetëm lotër e jotja. Aja është gruja huja, është vajzë huja, është bije huja. Do të kemi parasysh këtë gjama.
Ai nuk ka gjithçka për ty. Femra është e ndihshme. Po dhe kundërta, femra do të ketë parasysh se mashkulli është një vllaj i saj musliman, është një koleg i punës. Por kaç? Asgjë më shumë. Pra me pas rezervë. Sepse shumicën e rasteve ndëgjojnë lajme jo të mira, të cilat ka një herë edhe në për media, në për gazeta, në për përhapen, e që është shumë rëngosëse dhe shqetësuse. Kemi raste hoqë ku në ditë dhe thotë që një burë e kanë shpe dhe një burë e kanë punë. Në bashkë të paludoj, por s'pa qëtë goja, me thonë. Më goja nuk pa qëtë me thonë, se shumë e randë. Nuk më... Dësa bashkërti e kanë besim grunë që ka qëtë punë. Nuk ma qëtë goja me thonë mu, se shumë e randë kjo. Dhe nuk du të ndëgjojnë i lajme tila, se në aqë të thëta, sa që nuk i përbalan goja, gjuha me thonë këtu fjallë. Bije pytja, parimisht, pa ende pe qunë në punë, Në shkollë kërë që më shkollu, vajzen apo gruan, vajzët anë e dikua, e bëtë gruhe dikujna, e qenë më shita tje për zetë zotit, apo që më shkollu, jela më shkollu, shumë mirë më shkollu, andaj e ka më shkollu, dhe në guzën njëri gjallë, me nga të mu dhe me prikë. Do të me mbrojtë shtetit, do të me mbrojtë shkollat, me mbrojtë stacionë, do të me mbrojtë qëqëria të gjithë. Apo? Po mirë. Hapi dytë, e kryti shkollat dhe me hinë punë. Për çka hinë punë ajo? Ose hinë punë, thjesht ka nevojë Me përfitu materialisht, me ndihmu e burët e fëmijëve dhe me bo një jetë në standart më të mirë, ose nuk ka nevojnë për material, të mira materiale, sepse burë ka mjaftë, por do në kontribu të zamën i mësuse. Mijeke, është profesion human. është profesion human, më shumë se sa profesion përfitus material. A ne pse njerëzë përfitojnë dhe njerëzë që kanë synin të parët, shumë për tyjnë, por po flasë parim. Mjekësia, arsimi, jenë profesione ma shumë humane, s'ku se profesion jonë si hoqë, është ma shumë profesion human. Mi udhëzu njerëzit, mi ndihmu njerëzve, mi gjinë njerëzve, në rast e gzimi, në rast e hëndimi, në dukime, në gzime, deri në vdekje, në lindje, gjatë problemeve tjetëse. Jenë profesion humane. Dhe a i që dëmë profesionin e vetë, ka që apë kontribuën atërështë. Pra, një grua, një motër, Tha tonë, du të kontribuit jem qëftë mësuse e klasët e hëllëta. Nuk e kom problemën e 200, 400, 500 euro, a i marra si marrë. Nuk e kom problemën sepse kena të arma, por du të jem thjesht një pedagoge dhe të kontribuaj në edukimin e gjeneratave tona të arshme që kanë më dhe qëtetin me emërë të zotit. Mirë. E tash. Edhe burri, njëtë në gjahët, s'ka problem, shka. E mirë kuptan. E qysh e ndjenet e ati burrit, kur do dhe qka e pahjeshme. Për atat me pas kujdes, të dy gjenit për thëmë parimisht. Sepse vije koha dikur, kur femra se moshkëllë, për flasht ashtë për punë, vjen para një akti ku thëtë, po t'i shka mund më të rjekë, në do t'i shka arë diri këto. Ama, ta shka marë diri këto. E që me bo diri këto? Diri këto, që ka me bo? E kap grunë e huj, i lenë thmina ja, 2-3-4, e i ki hupi, e presin thmija nanën. Nuk vjen, e pret burë i grunë, nuk vjen, ku është ku, ta ka marrë filani. E beli valë ha marran më në këtë dy nja, e më marran më, qysh me kanë marran? Kallëzëm qysh me kanë marran? Pra të arsye islami, moralin e numëron bazë, bazë, temel, prej 5 temeleve, bazamentave, që ka zbritur shëriat e Zotë, jo veç në kohën e pejgamberit, jo Kurani dhe Sunetit dhe kaqë, por kretë fetë qëllore dhe libra të shajta dhe të gjithë pejgamert, pej Nuhit Alehi Selam, dheri të pejgamberi jonë. Një prej shtyllave, bazamenteve që kanë pasër, kanë qenë edhe rrujtje e moralit, natyresht. Pra ta një thrasëm shumë rrujtje në moralit, sepse dëmë që njeri ju tjetë i qetë në familjen e vetë, i sigur në familjen e vetë, o Allah. Ka rrug tjera për më shryje, pshet, ka rrug tjera për më dëfryje, ka rrug tjera, që jenë legjitime, Allah, legjitime. Allah shpëvlet, o gjëndëruar. Pytja rallës të të, pre sa vjetë e kemë obligim e fillu me falë namazin? Namazin obligim, fjala, termi obligim, vijen në shprejhen momentin kur i rio dhe e reja hynë në moshën madhore,
kanë thonë plesht hynë bilyk, hynë boshen madhore. Ndërsa nën te nuk e kanë obligim klapa farz, por duhet me falë namazin, e pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam ta quaj fushët namazit, ta quaj fushën e namazit, kushtimisht, apo në kitë farz, është për kujdesur më shumë se për çdo farz tjetër, për çdo fushë tjetër, e që jepë me kuptu se është më e rëndësishëm se çdo farz tjetër. Dhe ai i bekuar ka thonë, urdhëroni fëmijët e juaj të falin namaz kur të kanë 7 vjetë. Muru euladakum bis salati wa hum ibna'u sab'in. Urdhëroni fëmijët e ju. Urdhëroni. Shtini më falë. Që jepë me kuptu se njëherë dhe të mësu. Kur më mësu? Para 7 vjeqe. 6 vjetë, 5 vjetë, mësu ka pak. Fëmija shumë shpejt mësuhet. Shumë shpejt mësuhet fëmiju. Ka fëmi 7 vjetë, tek një shqiptar, e s'po flasë për arabe, pakistane, indiane, që kanë e tradit, po edhe shqiptar të tonë, ne kemi 7 vjeqar, djallosh i cili ka dalë hafuz e Koranit. Që do të se kam mësu shumë për menësh, e le mu me mësu në e leham edhe në ataj në ajtë e hjatë, të mësën për e ditë fëmija të mësën, për e ditë të mësën. Mësën e fëmi të juaj me falë namaz, para se me bëj 7 vjetë, kur të bëj 7 ordërani, thë që baba falu, se që nana falu më namaz bashkë. Tanë ata për 7 vjetë që e me 8, 9, 10, e le ramojnë ka pak, me havdes ka neherë, pa havdes ka neherë, jenë me sëmshel, e tjerë, flajnë, nuk është shumë problem, sepse është faza e ushtrimit, e trajnimit, e pra pregaditjes e tyre. E në gjatë pregaditjeve, në gjdo sferë, në gjdo fushë, në shtri atje, në polici atje, në shkenc atje, ku do qoftë, te i kalohen disa lëshime, disa, sepse është të trajnuaj, të mësu, te i kalohen dhe i rësat pjeket mirë. E fëmiju, kur të bëndë dhe të vjetë, për nga mërë kanë tashë qërtani, tashë më faza tjetër, qërtaj fëmijit nëse në falë, pëse se falë namazin të, për të djallin, ose vajzin, e ke falë namazin që, namazin falë, që bëja, që, Allah në gjene që, që më me babën bashkë falë namazin e me nanën. A dhe djetë nuk e një mështë madhur ende, por qërtaj nësë falë namaz, nëse nuk falin, në mënyrë që këtë lije koha e pjekoris, që është koha obligative, që obligohet namazin, ata veç janë këtë fush, janë zhytur, janë të thëlluar, janë të futur të, ata mo namazin për ta veç kërë që ka fillu, ka një kërë që ka fillu, dhe është pjesë e jetës e tyre, dhe nuk i ka se namaz me emër, zë, sepse kalit, o pjek në kry, psikologjini tina është pjekur, është perceptuar që pa namaz nuk ban. Dhe kërë kjo e me kuptu për rëndësin e madhe që ka namazin. Allah e shpëreft. A të të ndërruar shikos, u shkova për një pauzë dhe pas të tari këtejmë në studje për të vazhdu me pjesën e dytë të këtë emisionit, që ndrane me ne. Të ndëruar shikues, u rikthyem përsëri në studio për të vazhduar me pjesën e dytë të emisionit Rruga e Ndriçuar me profesor doktor Shevçet Krasniqin. Emision tashmë i njohur për gjithë shikuesit tanë në këtë botë shqiptare, po për gjithë pra dëgjuesit dhe njëkohësisht shikuesit e televizioneve lokale, TV Prizreni, TV Mitrovica dhe TV Vali, po ashtu edhe dëgjuesit Radio Pendimi dhe njëkohësisht ata që na shikojnë në YouTube, veçanërisht tash është mundësia që ata që nuk mund të shikojnë në televizion, mund të shikojnë në YouTube. Atëherë, hoxhë ndëruar, po vazhdojmë me numrin e madh të pyetjeve. Sa më shkurt tash më mirë. Pyetja radhës thotë: "Selam aleikum, kam filluar me fal namazin që 2 muaj, po pe falë veç farzët. A më lejohet kjo me fal për një kohë derisa stabilizohem?" Bismillahirrahmanirrahim. Po. Gjithsesi se lejohet, fundja Allah na ka obliguar neve me 5 kohë namaz farze, jo me sunnete. Për ata quhen farze, këto janë sunnete. Sunneti nuk është patjetër, por është shumë mirë, është sevap i madh, është e nevojshme sepse na gjenden ato edhe për dynjë edhe për ahiret. Megjithatë, për fillestar, kjo metodë është e shkëlqyeshme dhe këtë preferoj edhe unë që një herë, qoftë disa muaj, le të mjaftojnë vetëm me farze. Derisa të ngulitet mirë mënyra, forma e namazit, sepse kanë problem nga njerëzit me mënyrën e faljes, formën e faljes, deri tek
deri tek edhe ndjenja shpirtërore, deri tek bindja thellë se nuk bën pa u falë dhe mishrimi me namaz. O shumë rëndësi. Për çdo sen këtë dynja. Punë të rëndësishme, nëse nuk mishrohesh me te, e neglizhen anë shkallën. Kur të mishrohesh me diçka, me shkencë, me fe, me artë, me kudion, edhe natën anërëshe, nëse të ka ikë diçka ditën, dhe ka mund si dyftohet anër, nga Maroku, pra. Edhe puna namazit, mishrohesh me namaz, dhe të ka bu pjesë e jetës në kohë caktuara, andaj, edhe me qenë në ziafetin më të madhë, luksin më të madhë, në restoranin më të madhë, në dreke më të madhë. Gjithmonë e ke mendin që? Klutim. Namaz. Namazi. Për ata ne kër agjerim të zamin Ramazan, të gjithë në tohëmi. Dhe e vërtit që me të kemë të buka, po sa që kemë të buka, me ka fshatën e pare dytë, që qojmë, ta në fillim e në fillojmë, ha gutë të falë namazin. Sepse është pjekur këto, edhe ka zanë vend këto, në zemër, jemi më shru me namaz. Pas të e fillojnë, se një jetët e kështë mëra. Allah që përbleft. Thotë, cilë është obligimi ynë si gjemat për ngritjen e islami dhe rizgjimin e muslimanëve ashtu si që e meritojnë? Kjo është pyetje shumë e rëndësi, po përgjigja shumë e gjatë, sepse është se cili veq e veq. Ne kemi obligime të përgjithshme se cili prej muslimanëve, një herë për veti, se fundja të për veti kemi pyetë mas pare, dhe du me fillu për vetës. Po, pra obligimet e vetë vetës ta ndë ti. E pastaj në raporte me Zotin, e pastaj edhe në raporte me familjen tënde dhe me gjerë. Jeta njerëzit krejt, krejt jeta njerëzit, është Islam. Kur themi ne obligimet tona ndaj Islamit, nuk guxon të kuptohet vetëm obligimet tona me mësu të tjerëve namazin, këtë rast të zonë fëmijëve, tu familjes tonë. Por edukata, kultura, dashuria ndaj shkencës, kultivimi e një kulture për mësim, për punë, për punë dhe për arë, për fushë, për punë shkencës, për mirëkuptim dhe tolerancë ndaj këshive, sjelljes ndaj të tjerëve, për të fejen, respektimi mësuesit, i kalimtarit, mënyra e shitjes e blerjes, pa e mashtru, pa i rajt, pa këtu fejë, kje fejo, se haki huj nuk është i yti, pa mirë këto, a nuk jenë pjesë e jetës tonë, po këtu jenë në zemrë e fesë. A të është ishtonë në raportë me Zotin, edhe namazi, zeqate, agjerimi, edhe këtë tjera që i ceka dhe shumë të tjera, po edhe këtu jenë për Zotit, jenë pjesë e fesë. Dhe vetëm ja kujtonë, vetëm që do të më ndryshu, të njëtë me thonë, o birë, mos nga bëmë e vjedhë njeri unë nga frika se të shtishtë e të mbërgë mësë për të nëzënë, qërë mësë për të nëzënë, e tani që të mbërgë, e taj bëmë horë, e tani tjere tjere, por o haram vjedhja, o birë. Sëpse që të zotin altë? E si pasoj këti haramit, po aki në dhe mbërgë. Të kërit zoti, dënën këtë dënja se të pështëran, në në qëmonë, para njerëzve, hynë në burg dhe këritë dhe në këritë në në qëmën e familjen. Për drujshë e vje dhe haram o birë. Vëse birë, thëtë djallit vetë, bëhet një farëzërtare, një farë ku diju në komunë, apo në ministri, apo në një organizatë qofte dhe institucion, apo këpra kësë kompani private, o të birë ki përgjithsi, të ka dhe përgjithsi, po e gëzëf, ama qëllisyt, nuk du më për para haram shpetem këto. Nuk pranaj, vetëm haram. Mos ke kujdes, ke frikë zotin. E jo bosin, e jo kamerat, e jo ligjës e ligjit, meshmit. Kusë kam po ligjin? E kam po njerëzit. Po që të kam po ligjin, erihin kitan. E ndjathë në shmoj. Po që vetë ka poaj, a jedin, i brasiren, a jedin, kam e dëpërtu, që shmik, që kanë gjitë kamerat, e din e shmë shef kamerave, e din shmë paralizu kamerat, e din, unë se di, a jedin, se a e mi është rityne. Por Zotit së një kamerave të Allah... Muslimani nuk ka nevoj për kamerat. Syrit Allah nuk më një ikë. Pra, kjo është një lej përgjithsie, ndaj shëqëris tonë, respektivisht, ndaj islamit. Deri tek
deri tek edhe daveti, deri tek përhapja fjales la ilahi lallah, se njerëzit duhet ta kuptojnë, se cilin fushën, formën, mënyrën e vetë, ta kuptojnë njerëzit, se kjo islam, pasha, zotin, zotin nuk ka nevoj për te, po ka njerëzit. Kjo islam nuk ka arë për gjanë, për hajvan, për ka arë për njerëz, për njerëz, me të bojë insan. Ta mërvesh, kjo feje ka arë me të bojë insan. E që shmo bindë, leto, mërë një musliman, musliman, mërë ti mesatar, si mbasteje, mërë një musliman, mesatar, të ta shëgani që prej ekstremizma për ekstremizma, anë mërë një musliman mesatar, si mbasteje, a mu jo, më pak si që falë pas kohët namaz. Ja, në musliman që falë pas kohët namaz, mërë një mesatar, për që vajune. Kushe po namaz, pas kohët? Kërë meselja, deri tek, dhe mërë pastaj njerës tjerë të cilët nuk dojnë me një për feje. Dhe bërë një anket, dhe mati dhe këshëri pastaj. Dhe shikaj, mati. Dhe kuptoje mirë efektin e fejës. Dhe fundja, lezo më refen studio, lezo fen, Kurani, para njerëz nuk e më sheft, nuk e më nëndinë Zotit kur gjë më sheft. Dhe mësia për literaturë të pra, kështë. Pra, po pra. Mja u bëtë njerëzve qartë, dhe kje vesh duke ndodhër, falë Allah, ta zë vëllë gjithë, se kjo islam është madhështi. Vlera më e madhën tokë të Zotit që posedoj njerëzit, është islami, dhe më rranë këti islamit është kjo Koran. Vlera më e madhë që posedoj njerëzit. Ta pranën kush ta pranën, ta më hënë kush ta më hënë. Vlera më e madhë që posedoj njerëzit është islami, është feja. Libri më i madh që posedojnë njerëzit me vlera më të madhe është Kurani. Kjo nuk mund të mohohet. A njerëz të mohojnë edhe e mohojnë edhe diellin pikë ditë, ta mohojnë edhe çka s'mohojnë se popullat goha pitulit, por fakte dhe argumente nuk mund të sjell. Dhe mja shpegun një se në formën e vetë se ti është musliman, nuk ka marre, nuk ka torpë. Jo mërë jo, por është krenari. Kush morë dhe në kush prafambetër, nuk ka prafambetëri, po, pra gjykimi. Se cili në formën fushën e vetë natërështë. Allah e shumë lefë, do të vazhdojnë me tej pyetja radhës të të hoqë ndëruar, jam një vla musliman, fali namaz regulleshtë, por ka një e pëdalë për shkajnë muzikë. Ka të natës baki edhe kështë. Unë muzikë të natës pa. Po të natës pa, mërë menë e mërë, që në saba, nësë në saba nuk ka muzikë, në shtatë saba kërkë nuk ka asë restoran s'ka muzikë. Se ka natën. Se ka natën. Pa ta fillojnë 12 e mëtej. Nërë në kohën e në pjesën e 3 natës, kërë koha më e mirë, me rrasë zotën sejde, ati shëjtana punojnë. Pa me falë namaz natë, Po, koha më e mirë me falë namaz natë, ati shëjtana punojnë e për kafe. Punojnë shëjtanat. E thënë, hajdini, hajdini, se këto knaqëm, hajdini, hajdini. Që me thënë, vla, ti vetë për kuptojnë për pytjes, unë për kuptojnë se ti ke kuptu edhe binë se ke punë keqështë. Vetëm se endësusht largu. Endot me largu për senat këshia, nuk bëhanë bashkë. Ajo është rrugë e dreqit, kjo rrugë e zotit. Rrugë e kofklardve, rrugë e naletave. Êshtë me shku e natën a për kafet, muzikave, kazinave, ku bojnë faqet zezë atje. Natën, rrëtë shpia, të gruja, të thmija, të vlaznija, të prind, lezët dhe shka mës të flajt, rrëme të afrme të tu, dhe pëso gjë me flajt herët të vla, i më të shu herët, po, dhe lutë të zotë në shala me të largue, me të hijek, atë vest. Mesazhi rrugës së tij. Po. Përshëndetje nderuar, e kam një pyetje shumë të ndihshme. Jam i martuar që 25 vite e kam nderuar dhe respektuar gjatë gjithë jetës bashortin tim. Por tash e kam zënë që po më tradhton. Në këtë moshë kemi edhe fëmijë të martuar. Çfarë të bëj? Disa këshilla e lutem, se jam shumë e lënduar. Pyetje. Tash asaj mos. A më shumë je e lënduar që burrin thojza po tradhton? Apo e lënduar që burri për hengjona. Me fjallë tjera, ama shumë je e lënduar nga gjelëzia jote si femër që je si grua, apo e lënduar se burrët përshkon rrugëve dreqit. Hajtë kalëzhe vlahët. Nëse është e dyta, të lumëtun jam me ty. Nëse është e para, nuk ka bashkë në regullë. Nuk ka bashkë në regullë sepse ju që po e më hëvë në gëzëtimin e gjelëzis të këfemrat, Zote ka kryu. Por jo që do send me lidh me gjelëzi. Se shumë femra, që do send për balburët e lidh me gjelëzi. Pse motër? Po të lidhë me din.
Për lidhe me din. Ta qëtë ma mija, bilesh përblesh të zoti për stresin e karkesin që e ke. Pra, më në me bindë vetë vetën, me thonë, na kena thmi, ndoshta edhe nipa, i këna bëtë dë vjetë. Kjo i shkrej për shkanë rrugëve të këqia, s'paku për të dëshej që për shkanë. Marre, me deki gjendje, me nëzat deka. Keq pasha zotin. Qethëm zotit. Vak je dënën Allahu. Dekje keqa. Në këtë kontekst, pas të e marre për thmive, për njerëzve prej. Këtë kontekst ma mirë ta qëtë. Andaj, për mësë për zhatë shumë. Këshëllo burën, të sabër me ba, gjithë qysh, mëse halla ka qpin. Në botë mëllë që thimi ne, pa? Mëse halla ka qpin, mimi të ranu, djemë të një, pa të rria të krejtë. Por në motëri. Se nuk qëtë në sheshmet, po në dritë kur gjo. Fundja fundës, veqerit të në burë ma shumët poa, se ba ki ka nëjë vajzë tredi kënë atje hajkë, pa ka në kolegit punës që ka pak me heret biseda, edhe të bënë tyje, kry meselja, hec krejt. E të mjetë pa borë, edhe bënë edhe jeri të në thmine, nuk, jo gruja meqme, e mirë, nuk i bënë orarara me zhurum, me zhjetë problemet, po këqyrë me todë. Të i thonë ati në katër sy, ose me thonë babes ti, ose nëse në i vlau ti, ose dikush që ka ndikim taj, me thonë ti e i trenta, i qmendëm, që e ka bënë. Fundja nëse aj ka arsyje, po bënë një qapra, bënë e gru tane. Dhe vallaj, me bë gru të vetën e ka halal, ose i thëmë që ka haram, o fjalla gru në dytë, ose unës më ja bëj haram. Oshte eshte i rituar, por oshte lejuar. Allah e drejtoft, burën të dhe nuk kjene ka cek, është fetara falit, aj. Së dhe që tjetë zotë e drejtoft, po. Thotë, selamu alejkum, jam 7 zën, 1 muaj e gjysë. Nuk jam një me shëndet, a kam haram me hek fëmin, dhe dhe në cilën muaj është arsyshme me hek fëmin? Nuk, puna e abortimit është ndishme, mjaftë ndishme. Do të me pas begi, do të me pas arsyet fort për me hek fëmijon. Shumë ulema e kanë lejuar deri 120 ditë në atë kohë kërë hynë shpirti fëmijët. E disa prej tyre, si Imam Shafiui, kanë ndaluar mas 42 dite. Mas 120 dite të gjithë kanë ra ujdi konsenzus se është haram për haramëve të mëdha sepse është fëmi me shpirt, është i plot, krijesë e plot. Edhe në mërojë që ose me mytë një fëmi, një këtë gjallës që është jashtë borë këtë nanës, yes. Po më ka të shumë i madhë, rruna zëtë brasje, njëri me shpirtë. E nëse ke fëmi tjerë, vërtet i smutë, mjeko të këshillën që do të mërojë që ndetën se ke rrezikë, po. Për ndryshë e thjepë se i pa qefë dhe dhem shpina dhe dhem kama, dhamë në nazat e ku dijon e ka pak, nuk është arsyje kja më gutë e me hek fëmijon. Pa duhet kjetë për asyush kjo? Po pra, fëmijo është bereqet, e falë, zotë e falë. Thotë, selamu alekum, përshëndetje për hoxhën e ndëruar dhe për ju stafin realizus të këti emisioni, jam një motër muslimane nga Suedia. Desha të pyes hoxhën cili është një prej lutjeve apo doave më të mira që mund ta them çdo herë edhe në mësime pra në shkollë. Faleminderit shumë, Allahu ju shpërblet. Faleminderit edhe për ju, Zoti ju urojt. Doat janë të shumta. Shumta, tana janë të mira. E nëse ka thonë doja më gjithë përfshirëse është Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Që ne iknojmë namaz. Pastaj la hawla wala quwata illa billah. Pejgamberi ka thonë pastaj hadith tjetër, dy fjalë kelimetane, dy fjalë hafifetane ale lisanin të lehta për gojë, janë të dashura te Allahu dhe janë të rënda peshojnë shumë ditën e kiametit. Peshoj. Subhanallahi bihamdihi subhanallahi alazim. La hawla wala quwata illa billah. Cëllën dhe pejtyne, hasbi Allahu ni'mal wakil.
me thonë muslimane, gjatë tanë ditës, apo kur është i lira, apo kur të heca, kur është duke fjetur, apo është mirë, po. Do t'isha lirë pak me këtë pytje, o gjëndëruar, ka rarasi për shumëllë disa persona, ka mendimin që lutje mund është me ba veç këtë falësh. Do thotë, mund është me ba lutje edhe këtë jenë, të më dhe që thetë e ratë, ose... Këti i thënë lutje, po lutje, dhe kërë, për këtim të Allahot, e tjere, tjere, nuk është përkufizuar dhe kërë lutja për kujtimi Zotit, vetëm kër je namaz. Shumë me abdes ose me qenë? Kër je namaz është forme veçantë që quhet namazaj. Dishka tjetër, kuptohet. Po, të sënë thora benatina fët dini hasenat e në kam. A sënë thua la haula u la kuat e la billah, kër je në ruku ose kër je në seqit, ose kër je ullum, për të të vëtë të hjatin, është forme caktuar, mënyre caktuar. Po dhe qyshë? Po pra, ndërse jashtë namazit, natën, ditën, me abdeste, pa abdeste, në rrugë, në shpeje, në kamë, ullu, në shtrite, e kujtanë Allahu në zëvëgjel, format të ndryshme, po. Thëtë, hoqë ndëruar, a ka mundësi të me të regoni se a ka dhikër pas namazit sunet? Jo, nuk ka. Dhe kërë është pas namazit farz, ndash të e bërë mas farzit, ndash e bërë mas sunet, ndash e bërë të shku të shpija, për ku drish për gjamis, nuk prish pun, por dhe kërë se dhe kërë që thejme një mëngrejt të spi, është pas farzeve. Atër një pytje të Ali Gashi nga Chicago, përshëndetje për Hoxhën Nderuar dhe për gjithë stafin tuaj, pytje atina thot është, a më ngërën bashkëpunimit tek hoxhëllarët në Kosovë? Tek hoxhëllarët shqiptarë. Po dhe në Shqiptarë. Po dhe thuj shqiptarë, po dhe se na shqiptarët jena si milet pak si matë veçantë. Po, jena milet pak si matë veçantë. Kena shumë të mira, me ndimi jemë. Se unë kam dretë me fuhet për shqiptarinë, se unë jemë një fara shqiptari, vëgjë li madhë, jemë pëtyne. A në pëse ka të atilë që mu ka në herë, ishka ka poqë, ishka ka mjekrë, ishka ka dione. Ka në bërë arabë shpesh. Po, pas nuk ka më rëndësi jemi, si Eleonës, si jam arabë, të shka arabë, thëmë jam arabë, të shka turkim turk, po si jam turkim shqiptarë, vla. Na në babë, gjyshe, babë, gjyshe, dhe fundja, fundjes, se zë njeri e ka kombin e vetë, ka identitetin e vetë. Qëta që ka. Pra, kemi të mira, si kam, si etni, si popull, kemi shumë të mira, por kemi edhe të liga, edhe vrejtja, po behanëshet, populli, që është do shëqëri tjetër, edhe ne kemi. Edhe ne kemi, e ndërtmeta që kemi ne, edhe jo shumë popujt botës, është edhe kje pak fështiren bo 2-3 bashkë. Në kam e silat e haqëllartë, po si popull. Se të bojnë 2-3-4, tani mu ndohën. A për t'jesi 1-2. Tani bojnë 2-3-4-5, a për ndohën. A për t'jesi 1-2. Tani bojnë 2-3-4, a për ndohën. Mërë partit politike, mërë bizniset. Në përgjësim, këso kështë. Po, pra. I dihune se në pjesë e kësa shëqërije jëmë. Adhe kemë më dhemë shpirtnesh. A përse shiku si pytë përkatsisht të këgjëllarët? Pytë këgjëllarët, po. Unë mendoj, nëse dënë kjo tash, me qenë pak ma konkret në pytje, se përse po du me ikë pytjes tina, unë. S'kem qa ikë, s'kem qa pëshefëm në sen. Në s'kem qa pëshefëm dhe njëri tjetërit, e njëfëm njëri tjetërin, dhe ajë që nuk në një mirë, mërë në njëfë shumë letë. E kom fjore neve këgjëllarëve. Unë mendoj se në Balkan, këtë Balkanin tonë, raportet më të mira mes haqëllarëve, s'pako dire më tani, i gjenë Kosovë. Nuk themë se më të shkelqyshme, jo, por në vendet e tjera të Balkanit, ka ma shumë plasaritje, se sa që ka mes haqëllarëve në Kosovë. Fundja, diri dikujnë edhe në tërshme, disa plasaritje, nëse mund të quaj, apo disa së njëri ka mëndimin e vetë. Ka drejtë me ndu? Ka drejtë me ndu ndryshe, pa ka metodën e vetë, ka... Por, gjithmonë duke respektu tjetërin. E që në këto, së nëjë shumë. Pa marë shu se, pa marë shu se, unë ndoshta nga njëherë, diku i duket, së me disa, mdo një idejme, mdo një mendim, i kondrështoj, apo thëmë kondrëqathojnë të tjertë. Por me gjitha ta, unë a respektet dhe të tjertëve mendimin.
unë e respektoj. Edhe të tjere, mendime. Për shambull, unë pej që kam ardhur, kam thonë me cindra herë dhe vazhdoj të them, se me vlu dësh bidat. Mendimi jam. Dhe bindje jam, edhe nuk e kam njët me hje katë bindje. Po. Për shambull, e thjesht, sa për me sharu pak mandetaja. Por, pse dalin e 10 rahazolar të tjerë, të cilët të thojnë jo, bidat, nuk ka bidat dhe përme vlude, o në kur, prijet kur, nuk i qërtoj, as nuk prishta me ta, as nuk ka kombinate, zote më se dhashtë. Ja. Në veçanti, atyre kolegëve zëllarë të cilët mundohen me siel argumente, se me vludi, ban, dhe me tam prunë me siel e tjetër. On, pe fillimi që kam ardhur, në Kosovë, se këtu jam mësuar edhe shkollën kam kryen, shkollën juridikët hanefive, kam thirë dhe vazhdoj të thras që në Kosovë dhe në Balkan dohet të praktikohet me dhebi hanefi, o ju njerës. Dohet të praktikohet me dhebi hanefi. Amo, disa po kërën jo, hanefi si pasë qëtit. Shkollë juridike e pranuar nga krejt dënjaja fjala muslima në generatat, generat pas generatë, shekull pas shekulli, pe ulemave të mëdhejt të gjithë të mëdhejbeve tjera, se shkolla juridike hanefit është një shkollë për 4 shkollave bazë, të jurisprudencë islame, edhe fundja me qenë hanefi a hinën gjenet, po, o kry mesela, na për gjenet jemi nisë. Synimi është për gjenet. Synimi është për gjenet. Andaj oju njerëz, ta praktikëm edhe me hanefi, por, jo hanefi laraman. Qëka e bjën kjo? E së pojmë e thamë se bëhë hanefi me shaja. Pleshtojnë hanefi balash. Por bënu i pacht, ta filtroj me dhebin hanefi, të punojnë amete. Dhe nuk është kush 100% të punojnë, por bazën ta kemë dhebin hanefi. Me gjithate, unë e njetë nuk prishna me këndë, zote më së dhashtë, të cilët nuk pajtoj me mund këtë mendim. Jo, nuk ka mendimin e vetë. Pra, të kthehna të ku thash, ku ishe ma herët, se deri diku njeri ka njerëzit edhe. Allah ka krijuar të ndryshëm, dhe ka thënë Allahu la yazalun mukhtalifin, dhe të vazhdojnë ata se cili, të japi dinë e vetë, a këtë bindjen e vetë e tjerë, por do të respektoj mendimin e tjetërit, dhe respekti mendimin e tjetërit e ruan unitetin, e ruan vllaznillakun, e ruan dashurinë dhe respektin ndaj tjetërit, dhe kjo është gjithmonë është baza, apo bazamenti i një uniteti, e asaj që ka synojmë të gjithë, që të jemi të bashkuar dhe të ruajmë. Të ruajmë. Pytje rodës, thët kam abërtuar në fillim të shtatëzanis, kom pas vetëm 4 javë, kur muj me fillu me falë namazin? Tek abërtimi dhe fillimi namazit, po jepi një regull që kanë cikë fukahaja, juristat islam dhe kësha pas qëtë me majtë menë, motrat me qëndi. Ta mbojnë menë është i lehtë. Nuk është me rëndësi në cilin javë, në cilin mujë ke abortu. Por është me rëndësi zhvillimi i fetusit, i fëmijut, i embrionit. Kanë thonë fukahaja, ulemaja, juristat islam, nëse foshnja, fetusi, i abortuar, e ka një gjymtyr të trupit cilin dë, nëse, e ka një gjymtyr të trupit cilën dhe qoftë, veshin, thonin, gishtin e tjerë. Te, pas abortimit, i je në lehoni, dërsa pastrohesh. Dërsa, nëse fëmiju nuk e ka asë një pjesë, asë një gjymtyr të trupit, por thjesht është një pjesë, një grumbull gjak i trash, brenda, apo një copë mishë, ku ende nuk është formu, ka vanu më formu, ka vanu, ka kalu, ko, nuk ka formu, edhe dikur është dalë, qofë dhe tiju, qofë ndër jyre mjikut.
Në këtë rasti mund të kesh gjak për pak dit, por nuk je lehon, do të më pastru dhe morë abdes për çdo namaz. Ju më pastru për çdo namaz, po pastru është njëherë, pas të e më abdes për çdo namaz. E pastru në gjakon dhe më abdes për çdo namaz dhe do të më falë. A kuptove? Pra, motrat, para abortimit, ato zakonisht e dinë, sepse ta shepërcillin gjendje në përmjet mjekësis, po ose kur del trupe, she trupe femijut, a ka pas ndonjë gjymtyr a jo. Nëse ka pasur ndonjë gjymtyr sa më të vogël, që i dallohet, do ta konsideroj vetë vetën si lehon. E pastaj, kur pastrohet, e nalë gjaku, pastrohet krejt, mërgosot, dhe fillon falë namazin. Allah shpëlbof, Hoxhë nderuar. Mëndirë qof. Të nderuar shikues, sigurisht edhe kësaj radhe kemi mbetur bërë shumë pyetje të shikuesve tanë, por çdo fillim ka mbarim. Andaj edhe këtë emision erdhi fundi, me shpresë që do të takohemi herën tjetër. Selamun alejkum dhe natën e mirë.